bashkohen grupit të këshilltarëve socialist. Unë besoj që ato do të ndihen si në shpinë e tyre, janë të mirë pritura, dy zonja me vlera. Ne jemi të hapur, jo vetëm për ato, për këdo, që mendojnë që mund të kontriboj në të mirë qytetit Sarandës, të zhvillimit ti në të mirë të Shqipërisë. Partia Socialiste është futur në një proces të ri antarësimesh, dhe që Gjerasin tëftoj të gjithë të rinjë dhe të rejat në Sarandë, po dhe çdo qytetar në çdo moshë që është interesuar që të merret me politikë si një mekanizëm me të cilin mund të përmirësohet jetesa e gjithë secilit, të vijë të antarësohet në Partinë Socialiste. Kjo është forca që e çon përpara Sarandën dhe çon përpara gjithë Shqipërinë. Ju faleminderit. Mirë se erdhe. A më tapët në një foto të rastë tani këtu? Po, një foto në në bërë. Unë vetë përfaqësoja ballin kombëtar demokrat dhe vendosa që të kaloj nga forca e Partisë Socialiste, sepse e shikoj si forcë më të sigurt, më të arsyeshme, shikoj se e gjej vetë veten në këtë forcë dhe shpresoj që ta gjej vetë veten në këtë forcë, edhe unë dhe elektorati im, sigurisht, për këtë vendosje.